I don't know what you did last night, but I spent 90 stages. Lajmi kryesor në mediat më të mëdha botërore gjatë së djeshme ishte njoftimi i presidentit Joe Biden se nuk do të garojë për të rizgjedhur presidenti SBA-ve edhe për një mandat. Për këtë vendim të Biden kanë reaguar edhe liderët e shteteve më të fuqishme në botë, që zgjodhën fjalët më të mira për presidentin amerikan. Ky lajm i preku edhe krerat shtetror të Kosovës. Presidenti e vendit Vjosa Osmani lartësoi figurën e Biden duke thënë se ai ka mbrojtur lirinë, pavarësinë dhe demokracinë e Kosovës. Nga ditët e tij si senator amerikan deri në mandatin e tij si zëvendës president dhe tani si president Joe Biden, gjithmonë ka mbrojtur lirinë, pavarësinë dhe demokracinë e Kosovës. Mirënjohja e popullit të Kosovës do të mbetet gjithmonë e thellë. I urojmë presidentit Biden një vazhdim të suksesshëm të mandatit të tij dhe gjithë të mirat për të, për Jill Biden dhe familjen e tij në vitet në vijim. Ndërsa, kryeministri Kurti e cilësoi presidentin si një nga miqtë të mëdhenj të Kosovës. Për dekada me radhë, Joe Biden ka qenë një nga miqtë më të mëdhenj dhe avokusi më i paludhur i Kosovës. Njoftimi i presidentit Biden shënon fundin e një epoke. Bota dhe veçanërisht Kosova është një vend më i mirë dhe më i sigurt për shkak të kontributeve të tij të jashtëzakonshme. Për këtë ne do të jemi gjithmonë mirënjohës. Edhe antari kryesisë së Lidhjes Demokratike të Kosovës, Muhamet Hamiti, thotë se Biden që nga vitet e 90-ta është përkushtuar shumë për Kosovën. Ka dhënë shumë për krahje për Kosovën që nga vitet e 90-ta, bëhet fjalë për një njerëz që është në politikan i rangut nacional në SBA tash 50 e sa vjet, senator nga fillimi i viteve 70-ta, po them për krahës i çështjes së Kosovës në vitet e 90-ta, pastaj politikan si nën presidenti i SBA-ve ka vizituar edhe Kosovën. Biden ishte mbështetës i zëshëm i ndërhyrjes ushtarake të NATO-s kundër Serbisë për të ndaluar spastrimin etnik në Kosovë. Ai gjithashtu e përkrau fuqishëm pavarësinë e Kosovës. Lidhje me Kosovën Biden kishte edhe përmes djalit të tij Beau Biden, i cili ka shërbyer në Kosovë pas mbarimit të luftës, në trajnimin e gjykatësve dhe prokurorëve vendor. Më 30 korrik të vitit 2021, presidentja e Kosovës Vjosa Osmani nda medalje presidenciale për sundim të ligjit për Beau Biden, djalit të ndjerë të presidentit amerikan Joe Biden, i cili ka vdekur nga kanceri në tru më 2015. E përmes një video mesazhi, presidenti Biden ka thënë se Kosova është në zemrat e të gjithë familjes Biden. The nation of Kosovo is in the hearts of the entire Biden family.